Faleminderit edhe juve për pyetjen. Kjo video që është transmetuar në rrjetet sociale dhe në platformat e tjera është vërtet një video e rëndë, ku shiten disa të mitura që kryenin veprime të dhunshme ndaj një personi tjetër, dhe për këtë arsye që në datë 9 qershor policia ka kryer veprimet procedurale dhe ka referuar rastin në prokurori. Më pas, gjatë veprimeve hetimore që janë zhvilluar në vazhdimsi së bashku me prokurorin, ka vazhduar ndjekja penale. Njëra, siç e kemi bërë me di edhe më parë, njëra nga gocat ka pasur rast të përsëritur dhune dhe është arrestuar ditët në vijim, por hetimi s'ka ndaluar këtu. Me hetimin ka rezultuar i përfshirë edhe një punonjës policie më vonë, për të cilën ne kemi marrë masën e pezullimit nga detyra, masën e përjashtimit, po sot, ditën e sotme kemi marrë këtë masë për oficerin e policisë të përfshirë në veprime të pahishme për një punonjës policie, dhe për këtë arsye kemi bërë përjashtimin e tij. Hetimet vazhdojnë dhe ne do marrim gjithë masat e nevojshme në bashkëpunim me prokurorin